Fillon për para është kësha ma shpesh në gjemë. Po tash së shtu shku që? Tri herë me shku, po është shumë suksesës, po më ri. Qika, punë, angazhimet, po kësha pas qef me shku ma shpesh. Ama, unë definitivisht i ha krejtë, kom qef mi kërku krejtë senet, se dietat nuk më bojnë miri, kom pas provu për para një ko, kur do isha pak mu dopsu, po veç kësha tu trash ma shumë. Se se më rike mendja, ku që kësha ongër shto, që kësha ongër që ato, kështu që thasht stop, krejt që më pëlqen, kimi ongër. Po me mas, jo, me mas vogël edhe pa e të pru. Po, që kjo është që thasht edhe në fillim, sot kemi marrë veç këshila prej Norës, të me thonë një këshil tjetër e dietave, se s'kejt vajzat jo në provu Norë me dieta, e do me thonë qenë ka ma shumë psikike prej përvojës tane, nëse veç e menon ma shumë... Unë po flasë prej eksperiencës të, se ndoshta për dikon funksionon, për te unë s'ka funksionu as pak dieta, do me thonë. As te unë nuk funksionon as pak, pra ndaj po i bashkan gjitë me ndimin... Urimit. Kanë gjithë juve, po normal, senet e këshia dhjetë qenë të këshia, më mënu më këthy ka senet e mira, edhe një mos saktume, dhe më tonë, jo me teprumë, jo me abëzumë me ushqime. Për shambull që, unë më nuk pëlqenë shumë hamburgerat, fast food nuk është që e kam të preferumë si ushqime, nuk është që e nali vetër mës me hongër, po thjeshtë nuk është të my favorites. Të menuja jote, ditore, ose kështu? Nuk është të preferu me të mija. A të do dhe dhe, për shambull, nëse bërë na i klip? Brunat pëlqenë, do me thonë, definitivisht, pastat, edhe bukën mundona me konsumum dzezë, që mos mja të pru, ma ndej pitet, flijat, këto ajtë, sot e madhë. Sko shonë të njëgë. Kush mundët një i ka ty në? Po, adin si atë e praj, edhe nëse hana i herë, që eshte me na gjaj. Menoj që qajo është suksesi. Qelsi. Edhe sigurisht me hongër sa ma shëndetëshëm. A i përgadit mirë në orë dhe ato ushqime që ty të pëlqenë personalisht, apo... Sa je gatuse? Ezoja. Ezoja. Ma gjatë, a donë? Ma donë, Vlerosh. Dihet që na e kena një agent shumë në gjeshën edhe e keqe për profesionit tonë është që s'ki orarë. Për shambull, nuk e din sajt ose nesër që shë ki schedule orarën. Edhe që kena prishë shumë punë, po prapë mundona Renezë do ditë mja pregadit në i supë, nëse jo... Klangshme, gjana më klangshme. Po, në i supë, spako, në i gjellë, për shambull, edhe pse asaj si pëlqenë, po mundona me zërë, me shtime ungërperime, sa ma shumë, edhe pas ta ti pëlqenë shumë, one i dimi bo mirë, në pandemi jo mësu mas mirë të në gajtu. Në pandemi, këtë gjithë një asë gatim, si gjithë shka. A, është të dhe kilogram? Në pandemi a jo? Jo, jo. Krejtë menagjem, që shta? Dilësha me hecë ka pak aty për rrët lojzës.